përlotur, Romeo zbulon prapa skenat emocionuese të befasis unike për Donaldin. Ditën e dieshme, Donaldi i erdhi një befasi nga qielli. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Teksa që ndronte në obor, një helikopter është sipër shtëpisë së Big Brother. Qindra trëndafila dhe karafila të kuq që filluan të binin në obor dhe një mesazh nga Romeo. Befasoi të gjithë banorët që dolën jashtë për të parë se për kë ishte e dedikuar kjo surprizë. E di që nuk ka qenë thjesht për juve, por ja ku jeni dhe jeni më të mirët. Ju uroj suksese të gjithve. Demi vëllait, gjithmonë bashk, asnjëherë vetëm. Të dua vëlla, ka thënë ai në mesazhin e tij. Pas kësaj befasie ka qenë aktori që përmes rrjeteve sociale ka zbuluar prapa skenat, ku shihet i përlotur teksa i bën këtë befasi, vëllai i tij Binjak.